On this day. 30 maj 1799, lindi Ferdo Livadić, kompozitor i njohur kroat. 1814, lindi Mihail Bakunin, revolucionar rus, ishte figurë kryesore për nga influenca e promovimit të anarkizmit. 1876, lindi Vladimir Nazor, shkrimtar kroat. Gjatë dhe pas Luftës së Dytë Botërore ka mbajtur edhe postin e presidentit të Kroacisë. 1896, lindi Howard Hawks, regjisor i famshëm amerikan i filmit. 1908, ka lindur fizikanti suedez Hannes Alfven. Në vitin 1970 fitoi Nobelin në fizikë për teorinë e tij të magnetohidrodinamikës. 1909 lindi Benny Goodman, muzikant amerikan. 1946 lind në Kolubara, Dragan Zajic, ish futbollist serb, konsiderohet si një ndër më të mirët që debutoi për ish Jugosllavinë. 1955 lindi Safet Oruçević, politikan boshnjak nga Mostari. 1959 është viti i lindjes së Blaž Slišković, futbollist kroato-boshnjak dhe njëkohësisht trajner futbolli. 1985 lindi Miriam Cani, këngëtare shqiptare, sot feston 40 vjetorin e lindjes. On this.